Herënd, një grua ukrainase tenton të shesë djalin e saj për 25.000 euro. Në qytetin Ukrainës të Dnipropetrovsk, një grua ukrainase u përpoq të shiste djalin e saj 2 vjeçar për 25.000 euro, por ajo u ndalua teksa ja dorëzonte fëmijën një gruaje. Aktualisht ka nisur hetimet për zbardhjen e të gjitha rrethanave dhe personave të përfshirë me qëllim fillimin e procesit penal. Gruaja dyshohet se donte të shiste djalin e saj sepse kishte të pamundur të vazhdonte jetën e saj personale dhe i duhej të kujdesej për të.